Përshëndetje edhe për ju në studio dhe për të gjithë teleshikuesit. Ashtu pra si që that edhe ju, ne jemi tek liçeni i Batllavës dhe sot do të flasim për një festival edicioni i parë që përmbohet këtë në këtë ambient, bëhet fjalë për Kajak Fest 2024. Dhe këtu prambetës kam për të folur më gjithësisht Shkret Balidemaj, në kryetar i Federatës për Kajakim të Kosovës. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Po besoj që faleminderit. Gjithçka është gati që sot të nisë ky festival. Besoj që po, një pjesë e madhe e punëve që është përfunduar, kanë mbetur edhe pak detaje të vogla, kështu që jemi gati besoj shumë shpejt edhe presim. Të flasim më shumë edhe rreth këtij sporti, që sigurisht edhe shikuesit e kanë një urim më shumë për derisartat e edicionit i parë, e po ashtu edhe programi që do të jetë përgjatë këtyre ditëve. Normal festivali Kajak Feste dhe ka të më thonjën e promovimit kajakut, mirë po si pjesë jem unu paka shumë me ba dhe me aktivitetet tjera, me muzikë, me lodra, me gjanat ndryshme, po fokusit këmë qenë te kajaku. Të më thonjë, ju të regu njerëz dhe se që është kajaku, qëfar sportit është, vlerat e ti edhe të më thonjë gjithat mira që mundet një silë. Ata që tashmë janë pjesë e këti festivali dhe që do marim pjesë me kajakun, janë vendosur këtu sepse ju keni edhe disa shatora, me më tërgu pak edhe për kapacitetin, së sa janë, interesimi, sa ka qenë? Për momentin, jem një pjesë e stafi këtu që kemë qëndru mramë, mirë po kapacitet për pjetje, dhe më thonë shatora ka, mu i me thonë dikun rrëth 30-40 vetë mujnë më akomodu. Pjesa tjetër apsires ka me qenë më shumë, dhe më thonë, ku ka mu zhvillu muzikë, dhe më thonë, lodra, lojrat ndryshme, aktivitete. Po besoj që është vendim i aftushëm, dikon rrët 3-4.000 vetë me pas mundësin, me i majtë dhe normal me pasat komoditetin e mi aftushëm. Sigurisht, njoftimi për këtë festival është bërë me herët dhe po më interesan një pjesa e interesimit. Sa ka qenë që të marrin pjesë, të jenë pjesë e këti festivali? Ka qenë mjaft i madhë, përshkak se është që një kodë gjatë po mënohë, fakt u bënë 4 vite që jem të promovu vazhdimisht kajakimin dhe ka fillu me u njoftë në të erinia, të djetërit, të më thonë. Po, këtë edhe më interesaj sa po e njohin si sport. Edhe normal që në moment që kem bërë reklam, edhe kem të regu paka shumë programin se si ka me qenë, ka pas shumë interesim, po shpresoj ma i të interesim të shfaqet edhe këtu sonë të kështu që po presim. Cili është regulli kryesor për të arritur të rezultati sa më i mirë, do të që të praktikohet sporti i kajakimet? Cilat janë ato elementet në dështa kryesor? Normal, si çdo sport është vullneti edhe pjesa e trajnimit që duhet me qenë, do më thonë, fokusi, do më thonë 100%, Regullë e parë, për me fillu kajakim, duhet me pas një hurit notit, duhet me dit not, dërsa pjesa tjetër është aktivitete fizike, më thonë 80% aktivitete fizike, mu më thonë 20% pjesa e trajnimit në ujë. Është një sport që mësohet gradualisht, nuk është shumë i letë, sidomos të pjesa e, më thonë, të pjesa e gara, më thonë, fillon edhe me të regu vetën pak ma shumë, nuk është ledë, po si shdo sport tjetër, dhe më thonë duhet ushtrime, praktikë, të qënat normali, dhe më thonë standarde si tu. Ata që janë pjesë e këti festivali dhe do e praktikojnë edhe sportin e kajakimit, janë ndoshta më shumë profesionist të këti sporti, apo janë edhe ata të cilet ndoshta e mund të mësojnë, dëshirojnë edhe të mësojnë këtë sport? Kajaku, normal që është sport atraktiv, edhe jep mundësi, dhe më thonë, çdo kategorie për me marë pjesë me zhvillu kajakimin, ka kajak ndryshëm, dhe më thonë, ka kajak për rekreacion, sportiv, ekstrem, mirë po ajo pjesë e madhe, dhe më thonë, i shfrytëzojmë kajak të rekreativ, që janë shumë stabil, janë kogja komod kështu në aspektin e qëndrimit, edhe jep mundësi çdo njanit me bose, nuk është në gjotë që lypet teknikës e diqka tjetër. Po mosha, prej cilës mosh mund të fillohet kjo sport? Mosh preferohet prej moshës 9-vjeçare, atër është edhe faza kur mundet me fillu edhe
me ditë notën një farë forme. Mirë po, kur është rekreacion familjarëve, nuk ju ndalohet ajo pjesa edhe nëse ka 1.000, 2 vjet ose 3 vjet, sepse ekzistojnë mjetet e sigurisë, kështu që çdo gjë mundet me qenë rregull. Edhe për atë pjesë. Po, e përmendet edhe ju mjetet e sigurisë. Sa ka edhe pajisje, sa kemi edhe infrastrukturë, sa mund të zhvillohet në vendin tonë ky sport? Për momentin ka pajisje, do të thonë nuk mund të them që s'ka, se jemi kogja të furnizuar me një sasi kogja të mjaftueshme të kajakëve. Vende kem, jo aq sa ne kem qef, mirë, po mjaftojmë këto që i kemë të paktën të shfrytëzojmë, se s'janë të shfrytëzu aq sa duhet. E kemë Batllavën, Radonicin, Ujmanin, Badovcin, që kanë bukuri me të vërtet mira, plus po i përmendim liçenet vogla që ka plot Kosova, që mujnë mu eksploru edhe me shiju natyrën njëjtën. Është edicion i parë, pra po mbohet për herë të parë një festival i tillë. Sigurisht e keni menduar që një traditë e tillë të vazhdoj edhe në vitet e ardhshme. Në qëllimi është normal me vazhdu, për shkak se po shpresojmë që të jep një frymë pozitive, dhe më thonë këti normal edhe vendit, edhe sportit, edhe rinis, edhe të fokusi thjesht nuk është promovimi, po është edhe pak vedisimi i rinis në aspektin e jetëse, qonave, dhe më thonë. Më mundu pak mi largu për asaj anës të keqe. Po, pavarësisht, ndoshta që tashmë është festivali parë sporti kajakimit në vendin tonë njëtë edhe më herët. Po, po e kemi një histori kogja të mirë, që normal që duhet mu përmend gjithmonë, ka prej viteve 60, më thonë që merëm me kajak, ka qenë klubi Trepqa Mitrovicës, që ka pas kajakus kogja të mirë, që kanë tregu rezultate mjaft mira, muj me thonë dikun rreth 28 medalje janë që janë të fituara për klubit Trepqa. Në sa ora fillon sa të programi? Edhe deri kur dhe të vazhdej, dhe thotë sa ditë programin është vendosur? E kemë në atë formë se sot kemë më shumë, dhe më thonë, pjesën e mramjes të parapame me fillu programi. Hapja. Dhe më thonë, po hapja është për ores 6, do ketë kaja kemë deri në momentin kur të prerën dili, edhe të fillon më bo ajo ajteri i hershëm, edhe normal që mas asaj ka me pas muzik, live, edhe normal të kjo ka me qenë. Nga sot, dere me 11:00? Po, të shtunën vazhdojnë prej orës 11:00, dere në mramje, edhe djilën njëtë. Sigurisht për të kompletuar, për të realizuar gjithë këtë festival, duhet shumë punë dhe përgatitjet e juaja sigurisht kanë qenë edhe më herët. Më tregu pak edhe për ekipin, sa keni edhe ekip që punoni në këtë drejtim edhe që keni punuar gjatë kësaj kohe. Kur është fash ideja, do të thonë me bën një kajak fest, ai problemi i parë gjithmonë ka qenë sa kena me pas sa të ndihmën e njerëzve. Mirë po është një mrekulli, dhe më thonë, prej aktivistve, atë shumë ka, kanë shfaqë interese dhe atë shumë janë të dhonë vetën, dhe më thonë, për me bas sa ma mirë, me qenë zhdo sen, dhe më thonë, dhe në vetën, i falenderoj gjithë, se me dëvërtit kanë kalzu, se di një vullnet që s'muj me përshkru. Janë, ko gja një staf i madhë, normal të ju falendrua dhe pjesës e sponsorve, edhe ata janë një mesje, e kanë mundësu faktikisht marë për momentin dhejtë kjo muj me thonë një bukurie e vogël pa e dëmtu atë strukturën e natyres. Kjo faktikisht nuk... Po, pjesëmarrësit gjatë këti edicioni janë nga vendi? Ka pjesëmarrës normal Kosovës, mirë po kemë mësafire prej shteteve të jashtme, dhe më thonë Poloni, Turqi, Zvicër, Macedoni, ka Shqipëri, Malinëzi, dhe më thonë, kështë një pjesë e madhe e rajonit, kanë shfaqë interesin edhe një pjesë e madhe vesh kanë arritë, janë vendosë në për vila që egzistojnë këni rrethinës, edhe presin për padërin me fillu sonë të mrami. Unë uroj që për gjatë këtyre ditëve, që shkaj gjithë shkanë barë? Falinderit shumë, edhe në nështë është momenti me shprejat dëshiren që eja ne, shfrytëzone, nuk është endalu me hymja, është e hapur. Kështë nuk ka nevoj për rezervime. Êshtë i përstatëshëm për gjitha generatat, edhe fmitë, se sigurisht është edhe natyra, është edhe liqene, është ajri pasër. Festivali, pithëm, është para po festival familjar. Më thonë, me ardhë, familje, prindë, me fmi, më thonë, shoqëri,
nuk është e përcaktuar, domethënë mosh apo në gjë tjetër, domethënë është hapur për gjithë, kështu që mundi më ardhë lirisht pa asnjë problem. Faleminderit shumë. Faleminderit për juve. Shihemi herave tjera. Me të mira, faleminderit. Pra, kështu mësuat edhe për Kajak Fest 2024, një festival ku për herë të parë po mbahet në vendin tonë, këtu tek liçeni i Batllavës, dhe sigurisht, si që tha edhe Shkrebali Dema, i që gjitha ta të cilët dëshirojnë të jenë pjesë e këti festivalin nga sot, deri me datën 11 gusht, mund të vinë në gjithë ditë, pse ju ndoshta edhe të vendose në këtë pjesë, të shijojnë edhe natyrën, të shijojnë edhe këtë ajrin e pastër, këtu po duket një ambient për momentin e qetë, që sigurisht do të jetë një atmosferë me ndryshën e orët më të vona. Unë me kaq po e përfundoj këtë linjë të drejtë për drejtë, ndërsa tani linjën po e kaloj në studio. Ndryshe Batllava fantastike, si pamje, po edhe si aktiviteti këtu patjetër që po organizohen atje edhe shkrepi na tregoi, po besoj që ka me shkrep festival, ja. Po uroj. Shkrep emri shumë interesant. Faleminderit të dyve për këtë intervistë që përcollët Flor.